Shpëtim Shmilli, aktori i karakterëve të vështira, nga Leonard Vejsi. I thellë dhe kërkues deri në limitin ndaj personazhit të tij. Ka interpretuar karakterit vështira, plot temperament, e për më tepër, ka drejtuar trupën për të marrë një maksimale skene apo në mizasken. E kush nuk i mban mend rolin e tij emblematik në lëkurën e Robert Çamçakësit, një mekaniku që vinte vërdall në përport me një uniform disi ekstravagante për kohën, duke dredhur zinxhirin e duke ngacmuar vajzat e bukura. Zog, sa recipientin ajloni shkërkove? A Interklub? Interklub atje, por dama nix. Bindem unanimisht. Ajnë moment sa të laj pak duart. Pasta vjen roli tjetër si valeta i filmit General Gramafoni që luan të rolin italianit Mario me një kostume katrore dhe që valzonte me një dam imaginare në mesin e rrugës së zejtarve. Signor Valetta, pronto Giovanotti. Si është danci? Oh, danci. Permesso? Me leje dama? Pastaj, la la la. Dhe po është një rol specifike dhe ai Mercelok Samiut tek filmi Ëndër për një karrike. Po ne për fundin e tremujorit kemi artilerinë rënd Shokukoli. Kush pyet për këto xhingla? Gjynah, do t'i shkonte shumë një nga këto gjerdanët agathistante. Tek filmi Radiostacioni, realizuar në vitin 1979, Shpëtim Shëmili ka luajtur rolin e Macho Haralampit, një punonjës i radiostacionit, të cilin shkon ta marrë në shtëpi një patrull partizane. Dhe ndërsa nëna e tij në rolin e Epti Qarit, duke menduar se djali do t'i pushkatohej si kolaboracionist, ai u flet me një ton të rëndë dramatik njerëzve që kishin dalë për të parë spektaklin e për ta përcjell nga dera. Gra, sido që të ndodh, unë ndërgjegjen e kam të pastër. Kulmi. Ai ka interpretuar në nivel të lartë rolin e një oficeri gjerman tek filmi Këshilltarët. Dhe po aq, ka interpretuar rolin e Togerit Schnicker tek filmi Dëshmorët e Monumenteve, një arkeologu austriak që gërmonte në tokën shqiptare për gjetur vepra të lashta arti. Oh, po kjo është e mrekullueshme, Wolf. E pra, le të jetë përsonte kjo bukuroshe antike mike e kapitenit ton. Ndërsa nesër me postën sekrete ja nisim imperatorit si dhuratë nga vetë shqiptarët. Por një rol tjetër është edhe ai i gazetarit Vurko tek filmi Pas vdekjes. Mos u shty më tutje. Doktor Adamudhi, kërkoni vdekurit të di çdo të thon për të pas vdekjes. Do të di në është apo jo dordolec. Ti kur disim një lodër këtij sharlatane që ta mësoj mirë të vërtetën? Ndërsa tek filmi i Fushë Blerd, Fushë Kuqe ka realizuar rolin e trajner Filipit. E mrekullueshme djem, e papërfitorueshme. Të luani futboll me Juventusin, me Romën, me Lazion. Ah, sikur të isha dhe unë i ri. Dhe më pas vjen si tregtar Qaniu tek filmi Një jetë më shumë. Cagu, do të punosh tu tek ne, domethënë. Çomja do të mësoj ta njohësh mirë zanatin. Në një shkrim i zyrtar thuhet se Shpëtim Shmilli u lind në Tiranë në 15 maj të vitit 1941. Mbaroi shkollën e mesme pedagogjike Luigi Gurakuqi në Elbasan. Më pas ka punuar si arsimtar për afro 3 vjet në Shtërmend dhe Cerrik të Elbasanit. Në vitin 1960 konkurroi dhe fitoi të drejtën për të vazhduar studimet e larta për aktor në Institutin Aleksandër Mojsiu. Në vitin 1964, diplomohet dhe emërohet aktor pranë teatrit profesionist Skampa të Elbasanit. Shpëtim Shmilli ju përkushtua tërsisht teatrit dhe skenës dhe deri në çastet e fundit të jetës, ai realizoi me 10 figura artistike personazhe të cilët kanë mbetur në mendjen e spektatorëve shqiptar. Përgjatë karrierës së tij artistike, ai ka qenë një nga figurat kryesore të teatrit Skampa në Elbasan, si aktor, dramaturg, regjisor dhe drejtues. Ka interpretuar mbi 60 role në këtë teatr si një komedian ashtu edhe në dramë, ndërsa në pelikulën e filmit i kanë mbetur 12 role. Por Shmilli ka shkruar dhe dramat Fundi një intrike, Zemër e shqetësuar, Te lashet e një ndeshje, si dhe komedin me tre akte, Ah, kjo traktoristja. Shpëtim Shmilli ka pasur një jetë gjatë artistike të mbushur me çmime, urdhra, medalje të ndryshme. Pas 17 vjet pune në skenën e teatrit Skampa, në vitin 1982, nderohet me medalje Naim Flashri. Në vitin 1990, me urdhrin Naim Flashri, si dhe me disa çmime në aktivitetet e konkurrimit kombëtar të teatrove. Është nderuar edhe me medaljen e 45 vjetorit të Shlirimit dhe në vitin 1992 me titullin Artist i Merituar me motivacionin për krijimin me nivel të lartë artistik të roleve dhe figurave në teatr dhe kinematografi. Në përkujtim të 5 vjetorit të vdekjes së tij, Shili Bashkiak i Bashkisë së Qytetit Elbasan i dha titullin qytetar i nderit më 14 shtator 1999. Shpëtim Shmilli u nda nga jeta në datë 17 shtator 1994 pas një goditje cerebrale. Ishte në kulmin e prodhimtarisë artistike, në moshën 53 vjeçare dhe pati një karrierë 30 vjeçare.